Kurtis Aliu shënon golin e tij të tretë për ta ngritur përsinë e Kosovës në 22 metra. Edhe në një ndeshje në garat e Kupës së UEFA-s, Laku është edhe përsia e parë e skuadrës së Kastriotit për Mesandis Aliut, Kastrioti. Mashtremi bukur edhe nga ana Andi Saliu. Benjar një aksion tjetër I shpejt. Kaloi në saj, Benjar nisët një kontra. Bukur atje, Saliu dhe shënim. Shënim për 10-10. Good morning.
Sajrona nga Hamdi Sadihu. Edhe shënon Hamdi Sadihu. Gol I parë I tij. Mund të më nxosh. Në Ramazani Ka shënuar Hamdi Sadiu Hamdi Sadiu Dhe përdo në shënën Gulli dy të ti në gjatësht Dhe shënën Hamdi Sadiu Hamdi Sadiu, po të njëndaj të zhjerë E edhe një kërë shënuan nga Hamdi Sadiu E shënuan Hamdi Sadiu Pasër një shkëputur dhe ekipi I përshin me dhe shënon Hamdi Sadiu Goli 6 Hamdi Sadiu Alon Ramadon në përqinën këtë aksion Më të mbron në portieri Hector Dobroshi Këtë gjuajtit e jeton bistrimit Dhe shënon Hamdi Sadiu Goli 7 Hamdi Sadiu Hamdi Sadiu. Ka shënuar Hamdi